Andrin Vuthaj nga Vrela diplomon në Akademinë Ushtarake Amerikane West Point. Andrin Vuthaj nga Vrela ka diplomuar në Akademinë Ushtarake Amerikane West Point në plisin me logot UÇK-s, kështu të pakën njoftoi portali Vrela Post në njoftim të teksoj dhe fotografinë e ceremonisë diplomimit. Andrin është veshur me uniformën e kadetëve të West Point.